Edhe këtë javë në Radio Televizionin numër 1 në vend, 21-shin, të shtunën në orën 22:30 vjen emisioni Unë jam Top Model. Kush janë të eliminuarit e kësaj jave? Nuk vazhdon tutje. Kush janë 12 garuesit të ri? Ekipi ja nis vëzhgimit. Gjykuar nga paneli jonë. I kam parë që dizajnerët janë zgjuar nga gjumi, domethënë. Djali kur pozoi momentin e parë, fitova përshtypjen se është builder, se pozën e kishte të tillë. Ke di sa më takon me folë për grimin, mirë po unë kisha dasht një pas shumë ma naturale, jo me ata sytë e zi deri te vetullat që po shkojnë. Për fotografia s'kam shumë koment se ishin perfekt, si kombinimi si të. Na pritni të shtunën në orën 22:30, vetëm në Radio Televizionin 21. Vjen Unë jam Top Model 2.